Luizi dhe Kiara bashkojnë dy familjet, postojnë foto në veçantë në rrjetet sociale. Luizi dhe Kiara vjojnë të shijojnë dashurinë e tyre edhe pas daljes nga Big Brother VIP. Çifti nuk murojnë të postojnë foto së bashku, ku së fundmi janë parë edhe nën shoqërinë e nënës së këngëtarit e po ashtu, kjo e fundit është fotografuar edhe me nënën e Kiarës. Sot Luizi ka postuar një foto ku shfaqet në dark me dy familjet, atë të Kiarës dhe atë të tijën. Falenderoj Zotin për bukën, familjen dhe dashurinë mes nesh. Shkruan Luizi krahas fotos që tregon se gjërat mes dy familjeve janë më mirë se kur.